Ekipi i Odirit për vëzhgimin e zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit ka 13 ekspertë, të cilët janë vendosur tashmë në Shqipëri. Pas pak ditësh do të vinë edhe 24 vëzhgues afatgjatë, të cilët do të shpërndahen në të 12 qarqet e vendit nga 26 marsi. Ambasadorja Ursula Gacek, e cila drejton misionin vëzhgues, tha se vendet anëtare janë shumë të interesuara që standardet zgjedhore ndërkombëtare të zbatohen plotësisht, sa i takon barazisë, ndershmërisë dhe fshehtësisë së procesit, po ashtu edhe në përputhje me kodin zgjedhor, ku është bërë një reformë thellë dhe shumë ndryshime sa i takon rregullave të garës. First of all, because there are so many changes to the legislation, and secondly because something we have. Kemi shumë të dhëna se si janë zhvilluar zgjedhjet në të kaluara në Shqipëri, po si vjet do të jenë zgjedhjet veçanta për dy arsye. Së pari ka shumë ndryshime në legjislacion dhe së dyti edhe vëzhguesit dhe votuesit do të lëvizin nëpër një proces zgjedhor në kohën e pandemisë së Covid dhe këto të dyja do të ndikojnë në zgjedhje, tha ambasadorja Gacek. We have had, like we have on many other missions in the past year, had to modify. Në misionet më pashme, thot ambasadorja Gace, kemi patur mbi 200 vëzhgues, por për shkak të karantinës, kufizimeve në udhëtime, situatës pandemisë që shtrihet kudo dhe jo vetëm në Shqipëri, numri i tyre mund të jetë më i ulët. Ata do të na bashkohen ditën e zgjedhjeve, por misioni ka njerëz të mjaftueshëm për qend pranishëm kudo në kryeqytet dhe kudo tjetër në terren, edhe në zonat që mendohen si të nxehta. Misioni do të vëzhgojë curinë e fushatës, gjendjen e mediave ditën e zgjedhjeve dhe do të ketë 3 raporte. Ne do të vëzhgojmë zgjedhjet si të paanshëm dhe nuk jemi policia e zgjedhjeve, tha ambasadorja Gacek. Po sot edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u bëri thirrje partive politike të tregojnë maturi dhe vetëmbrojtje sepse zgjedhjet janë për qytetarët. KQZ theksoi në një deklaratë publike se sjellja dhe fjalimet e përfaqësuesve politik ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë tek mbështetësit e tyre dhe në cënimin e standardeve zgjedhore. Gjuha e ashpër dhe sjellja konfliktuale nuk i shërben interesit qytetarëve për zhvillimin e zgjedhjeve të lira të ndeshme dhe demokratike si kusht për integrimin evropian të vendit, thuhet në deklaratë. KQZ kërkoi që partitë të respektojnë njëra tjetrën dhe të respektojnë të drejtën e qytetarëve për të krijuar opinionin e tyre të pavarur dhe të pandikuar, si dhe të drejtën e tyre për të pasur zgjedhje të qeta, të lira dhe demokratike. Përfaqësues të KQZ-s janë takuar me misionin vëzhgues ndërkombëtar Odir, i cili ka zhvilluar deri tani 50 misione vëzhgimi të zgjedhjeve në Shqipëri qysh nga viti 1996. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.